zhdhënë sot në Shkodër lamtëmira e fundit i kryetarit të Parlamentit Shqiptar Pjetër Erbnori. Trupi i Pajet është zhëshëruar herët në mëngjes në qytetin Verior ku janë bërë vendërimet e fundit. Në katedralin e Shkodrës u mbajt mesha e lamtëmirës, ndërsa më pas miqt të afërmit kryetaria e Kuvendit të Shqipërisë Josefina Topalli, deputet të Parlamentit Shqiptar, ministrat kabinetit qeveritar, kryetari i Kuvendit të Kosovës Kol Berisha kanë shoqëruar në këmb kortezhin e përmotshëm deri tek varrezat e kishës katolike. Pjetër Erbnori u nda nga jeta të shtunën e shkuar. Ai u shua në një spital të Napolit ku pakurohej për shkak të shqetësimeve shëndetësore. Zotit Erbnori u bën nderimet në Tiranë nga krerët më të lartë të shtetit shqiptar, të cilët e kanë vlerësuar humbje të madhe për vendin, vdekjen e mandeles shqiptare.